Mjafton një zjarr dhe nxjerr në pa, pa mundësinë e repartit zjarrfikës për të përballuar situatën. Prej kohësh reparti i mbrojtjes nga zjarri ka mungesë të theksuar të bazës materiale dhe mungesë të zjarrfikëses së vogël. Zjarri i nisur në disa toka bujqësore në karbunar të lushnjës nuk u përhap pasi ndërhyjnë vet banorët. Në ndihmë të tyre erdhën punonjës të rajonit numër 5 dhe më pas forcat e policisë. Me kova ujë në duar, banorët kanë bërë të mundur izolimin e tij, ndërkohë që mjeti i vetëm zjarrfikës ndodhej në një tjetër situatë emergjence. Pas 15 minuta përpjekje për të kontaktuar me zjarrfikësen dhe policinë, më në fund përgjigjet salla operative e komisariatit të policisë Lushnje. Forcat e rendit erdhën në vendngjarje dhe ndërmorën masat e nevojshme për të identifikuar dhe arrestuar autorin e zjarrvonjes, kurse shërbimi zjarrfikës nuk erdhi dhe banorët vijuan me kova. Kanë qenë dy mjete të mëdha zjarrfikëse, por asnjëra prej tyre nuk duket të qarkulloj prej muajsh.